O, ka dalë mëre, ka dalë më që s'ke shas. Nuk e di ta. Penalltiat kanë vendosur ndeshje tituj kampionate botërore. PM ti tha që penalltia e Shevchenkos 2003 nuk kon diçka që e ki kështu në memorie. E kam memorie edhe më kujtohet që i fishtoj ke referi, nuk e di a kun kollira mos ja fush, edhe nuk e nike Shevchenko që a zhurëm. A menon Po- që është krejt fat, koncentrim, aftësi, Jo, fat, nuk menoj, moment? qële fat mundet me konë 70%. Po unë menoj që 90% është punë. Që është në penallë, që Ronaldo do me thonë, na këtë e dina që është në penallë. Cristiano ma shumë penalltia ka hup, po Po. këtu e ka ma shumë ti goditje sakta në raport me sa Ka shutu dhe ma shumë të fiks. S'di, A unë je ti i jam... fortë në një fjalë? Po, jam i fort, po, prapë po them, kam pak probleme. A ka rëndësi kush e portier? Jo, mëra. Ata vim dikon tjetër. Jo. Sa problema? Llaf se bëj këtë punë. O, ka dalë mëre, ka dalë më që s'ke shas. Nuk e di ta. Ai? A dira si që s'din qa me thonë, ta më puna me mujtë edhe shtë. Hajde. Ai? Hajde. Po i kam shtu patika Nike. Jem të lu me patikat basketit. Më lua pak ma në mes. Thash në është ta prek, po. Në të kesh, ta kësha mbrujt. Ja, për kurrës. Hajde se A, s'kjo ka që nxejme t'je kemi. Nxejme keski, hajde. A i gotë. S'ko faj Do për të një tjerë. alon se 3-1 shumë, 4-1. Që bi këse penalli s'ke po në anirë. Ah!